Ka nisur aksioni autoritetit kombëtar të ushqimit për kontrollet në pikat e tregtimit të mishit në qytetin e Durrësit. Janë 24 njësi tregtimit të mishit që do të inspektohen nëse plotësojnë ose jo kushtet higjeno-sanitare. Aksioni I sotëm u përqendrua në pikat e tregtimit të mishit në afërsi të tregut të frutaperimeve. Drejtori I menaxhimit të riskut në AKU, Florian Pullasi, Thekson se aksionet të tila do të vazhdojnë dhe se bizneset që e zhvillojnë aktivitetin e tyre në kundërshtim me aktin normativ për përcaktimin e regulave për therjen e kafshve dhe tregtimit të mishit të tyre do të ndëshkohen si pas ligjit. Aksioni I sotëm është në vazhdim e aksioneve që ndërmerë autoriteti kombëtar I ushqimit, bashkëpunim me drejtoritë rajonale dhe me aktorë tjerë të prefekturës, pushtetit vendorë, agjencive tjera lizbatuse. Sot jemi në qytetin e Durrësit për të ndjekur vazhdimin e aksionit. Do të kërkoj edhe mirë kuptimin e këtyre operatorve që të zbatojnë ato rregulla që I sankcionon ligji më tepër. Normalisht të gjithë bizneset sot do të ndështrohen kontrolli tërheq nga ana e autoritetit kombëtar. Gjatë kontrolleve të ushtruara para ditën e sotme, një prej pikave të tregtimit të mishit u pezullua dhe pronari I saj u gjobit për shkak se nuk plotësonte kushtet higjeno-sanitare. Kjo pikë tregtimi do të qëndrojë mbyllur deri në momentin kur të plotësojë të gjitha kushtet. Unë kam rregull, por kishte disa gjëra mangët me fjalë. Do rregullohen ato da, vendosin 5000 lekë. Gjatë ditëve të fundit janë inspektuar në të gjithë qarkun e Durrësit 100 pika të tregtimit të mishit, nga të cilat vetëm 46 kanë rezultuar të licencuara. Inspektorët kanë proceduar me pezullimin e veprimtarisë së tyre deri në një moment të dytë, kur të regjistrohen në QKR dhe të kenë dokumentacionin përkatës. Aksioni I ndërmarrë në të gjithë vendin nga një task force e veçantë ka për qëllim disiplinimin e therjes së mishit dhe tregtimin e tij konform kushteve higjeno-sanitare. Për tregtarët që kapen duke shkelur ligjin, parashikohen masa deri në konfiskim të produktit dhe prishje të infrastrukturës mbështetëse.